Se shpesh herë thuhet për flitet për zgjidhje. Mendoj që zgjidhja është e palët ta pranojnë realitetin politik të mbas zgjedhjeve të 2009-s. Domethënë Partia Socialiste të mësohet me humbjen, sepse po shkon gjatë, domethënë vërtet po shkon shumë gjatë që nuk po mësohet me faktin që ka humb. Tregon një lloj papjekurie politike. Një forcë politike normalisht në momentin e parë që merr vesh humbjen ka një lloj tronditje, çdo forcë politike nuk që synon të fitojë, pra çdo forcë politike e madhe alternative që tenton të alternojë pushtetin normalisht në momentin e parë ka një tronditje. Dhe mundet që edhe për disa për arsye të ndryshme, për shembull rastin e Partisë Socialiste ka qenë rasti i dorëheqjes së Ramës, si më thënë, justifikonte nga pikpamja taktike, jo nga pikpamja morale ose kështu. Lëvizën që nuk po njohë zgjedhje sepse për të justifikuar mosdhënien e dorëheqjes. Por në momentin kur refuzimi i zgjedhjeve vazhdon gjatë, kjo shtrohet pastaj në shtrohet në diçka shumë të rrezikshme për demokraci, sepse ashtu siç është domosdoshme që të ketë zgjedhje normale, dhe pala që përgatit zgjedhje që ka përgjegjësinë më të madhe, megjithëse në këtë proces, në procesin e 2009-s, në procesin zgjedhor 2009-s edhe Partia Socialiste ka qenë mjaftueshmërisht e angazhuar. Kodi ka qenë rezultati i dy palëve, gjitha strukturat e zgjedhjeve ka qenë rezultati i përbashkët i marrëveshjeve dy palëve. Pra, në këtë rast pala tjetër duhet pranoj humbin, pala që humb, do është shumë e domosdoshme. Ne kemi parë në gjitha vendet demokratike, në momentin që kalon, si më thënë, shpesh herë ndodhë që në mënyrë me i herë, sa po dalin sondajët, sepse vendet e tjera përcaktojnë me i herë rezultatin e zgjedhjeve, me i herë humsi i telefonon fitusit. Është pjesë e rregullave demokratike. Në qose nuk pranon humbin, do më thënë nuk pranon demokracinë, është shumë e thjeshtë. Ashtu sikur se është e domosdoshme që ai që fiton të ketë përgjegjësi edhe për humsin, edhe për palën e humsit, ashtu është paqë rëndësishme që humsi të ketë përgjegjësinë që e pranon humbin dhe vazhdon.